Roza dhe rugdaka prej 3 dekadash verën e tyre ua dedikojnë personave me aftësi të kufizuar. Shkak është bërë vajza e tyre me sindromën Down. Ata thonë se tashmë ky kamp veror është bërë shtëpi e dytë për ta. Kam edhe unë një vajzë me sindromën Down. E bëj me kënaqësi më të madhe. Kur vi këtu ndihem gjallë më tepër. Kur vi në plazh, fëmijët, lezeti i saj është uji dhe guzhina. Që që mundohna, mi u ba, që kanë ato dëshirë, aqë sa janë edhe mundësit, po besoj, jo besoj pa është e vërtet që edhe hajtë mirë. Ushqimi kjeti pastërt, bëhet gatuat gjdo gjo, si në përshpia, normale. Eksperiencë e është zakonshme, sepse me punu me njerës si vinë këtë jetë pafaj, edhe ikin një tjetër po pafaj, është gjerë ma e zakonshme. Teksa Roza jep kontributin e saj në guzhinë, Roku merret me aktivitetet dhe mbarvajtjen e kampit. Unë jam marrë gjithmonë në aktivitetet jashtëshkollore. Jam marrë me notin, jam marrë me aktivitetet sportive, marrë me organizimin e kampit, me zbatimin e orarit, me higjienën me çka ka nevojë kampi. Tashmë në pension, Roza dhe Roku janë të bindur që edhe vitet pasuese deri sa të kenë shëndet, do t'jenë për kujdesje të vajzës të tyre dhe të fëmijëve të tjerë.